Normalisht ndihemi tepër të rënditur, por nuk është ende një surprizë kjo që mund të çuditë publiku shqiptar, që ende nuk kanë një autor. Sepse duke parë hapat e fundit që zoti Berisha bëri, normalisht që edhe ata njerëz që bën që kryen aktin i kanë mbrojtur tepër mirë, i ka larguar jashtë vendit, duke parë dhe sistemin e gjyqësorit që e ka bërë si ka ta shefin. As kam rëta umur të ka i njëri besime. Jo vetëm kam besim. Tek kush? Tek kryeministri aktual. Madje as për 3 muaj nuk mund të presim çuditëra nga kryeministri i vendit, duke marrë një qeveri që ishte komplet në mner. Dhe për 3 muaj të arrit bëj gjithçka. Çdo gjë do kënë vet. Shpresoj se do zbardhë. Por nga këtu e tutje nuk pres me fjalë, pres vepra.